s'kandot gjë. Edhe kjo është humbje e karrierës politike. Je thjesht një njeri i ulur në karrige, mund të marrësh edhe një pagë, edhe ca privilegje, por do të jetë thjesht dhe vetëm një gojë mbyllur. Politiku në shumë ndryshe. Politika do të jetë shërbim. Politika do të jetë njeriu do duhet të tregojë, të japë shembuj që nuk është aty për interesin e vet, që interesin e vet e vendos gjithmonë nën giotin, po për të lënë një gjurm të mirë në shërbim të publikut. Ky është pozicioni që un kam mbajtur dhe un kështu duhet ta shoh. Në këtë pjesën time do ta jap këtë shembull. Un kam besim në fakt që gjithë ata njerëz që prej tre vitesh kanë qëndruar, sa kanë qëndruar në radhë të parë. Sa kanë parë me simpati. Sa të tjerë mund të na kenë parë dhe kanë kërkuar prova. Kështu ndodh. Në fakt ndaj këtyre kemi një detyrim të madh. Kemi detyrim në fakt në atyre 104.000, 105.000 votave të marra në vitin e kaluar. Kemi detyrim ndaj atyre 250.000 votave që dikur ish partia demokratike i mori, që nuk shkojnë tek Rama, që nuk shkojnë as tek Berisha, do duhet ndaj atyre të bëjmë një shërbim. Pra ka një identitet politik, ka një tezë politike, ka një strukturë politike sot që ka bartur në supet e veta në këto tre vite. Ka një identitet politik i cili ka dalë nga një betejë politike që s'ka bërë askush deri më sot, ose kush e ka nisur e ka lënë në mes. Ndaj për gjitha këto arsye u them që po, janë të gjitha premisat për të patur një subjekt politik në zgjedhjet që vijnë. Dhe duhet patur sot e sa më shpejt. Zotë Elbej, me gjitha të gjithë kjo energji që ju do të angazhoni në zgjedhje parlamentare 2025-ën, mos ndoshta në mënyrë qoftë indirekt të shko në shërbim të majorancës, do ishte më mirë ndoshta të ishit një fraksion të Zoti Berisha dhe këto vota, si do që tjetë të mos shkonin dëm, pra të mos përktheshin në munges mandatesh. Por të ishin vota që kur futen atë qesën e madhe të opozitës, të përktheshin në mandate dhe të vinte ndoshta përmbysja e Ramës në 2025. Ka dy arsye sepse nuk mund të ndodhë kjo. E kam menduar, nuk është se s'kam menduar. Tash unë e kam aq. Ka patur ftesa për fraksion. Megjithatë, ju dhe Zoti Basha jeni non grata kategorik. Veç të tjerash. Nuk nisem nga kjo. Unë dua që të bëja shtetin politik. Nuk merrem me fjalë të tjera, sepse nuk ja vlen, është nivel shumë i ulët. Por dua ta bëj një arsyetim. Ka disa arsye sepse nuk mund të ndodh kjo. Edhe nëse do ta shifja me dashamirësi. Spari, është kjo që ju e thatë. A mundet një individ 34 vjetë në kryet asaj partije, efektivisht, këtu do t'jemi dhe të sinqertë me vetën, edhe kur Zoti Basha ishte kryetar ishte dikush tjetër. A mundet një individ i mbrujtur me atë lloj kulture të ardhur që para 90-s në fakt, sipas cilës partia është e imja, partia lind me mua, vdes me mua. Partia nuk ka demokraci të brendshme, nuk ka respekt të disidencës, po e quaj disidencë, pra të zërave kundër, do të ishte fyese për inteligjencën e këdo, që mbas 34 viteve, dhe me, po themi me, se ta theme dhe këtë, dhe me halet e mdaje që i kanë rënë, në fakt personalisht, të mund sot të mendosh se aty ka demokraci apo ka hapësirë për fraksionë.